Dronët ukrainas kanë shenjastruar Moskën në një prej sulmeve më të mëdha të këtij lloji ndaj kryeqytetit rus, tha kryebashkiaku i Moskës Sergei Sobyanin. Përmes një postimi në Telegram, ai tha se në orët e para të 21 kushtit mbrojtja ajrore ruse ka rrezuar 10 dronë. Kjo është një nga përpjekjet më të mëdha ndonjëherë për të sulmuar Moskën me dronë, shkroi Sobyanin, duke shtuar se nuk është raportuar për viktima apo dëme materiale. Ministria ruse e mbrojtjes në një deklaratë të ndarë tha se sistemet e mbrojtjes ajrore kanë rrezuar 45 dronë ukrainas. 11 dronë sipas deklaratës u rrezuan mbi rajonin e Moskës, 23 mbi Bryansk, 6 mbi Belgorod, 3 mbi rajonin Kaluga dhe 2 mbi rajonin e Kurskut. Muajt e fundit, Kievi ka intensifikuar sulmet ajrore ndaj territorit rus. Lufta kryesisht është një betejë me artileri dhe dronë në përfusha, pyje dhe fshatra të Ukrainës lindore, por ajo u përshkallëzua më 6 gusht kur Ukraina dërgoi mira ushtar në rajonin perëndimor të Kurskut në Rusi. Për muaj të tërë, Ukraina ka luftuar gjithashtu një luft gjithnjë e më intensive me dronë kundër rafinerive dhe aeroporteve të eksportuesit të dytë më të madh të naftës në botë, megjithse sulmet e mëdha me dronë në rajonin e Moskës, me një popullsi prej mbi 21 milion banorësh janë më të ralla. Sulmi në Moskë vjen pasi Rusia po përparon në Ukrainën lindore, ku kontrollon rreth 18% të territorit e po lufton për të zbrapsur inkursionin e Ukrainës në rajonin e Kurskut. Sulmi më i madh i huaj në territorin rus që nga lufta e dytë botërore. Mediat ruse treguan pamje të pakonfirmuara të dronëve që vërtiteshin mbi qiellin e mëngjesit në rajonin e Moskës e më pas u rrëzuan duke shpërthyer në lëmsha zjarri nga mbrojtja ajrore. Aeroportet e Moskës, Vnukovo, Domodedovo dhe Zhukovski kufizuan fluturimet për 4 orë, por aktiviteti rifiloi normalisht nga ora 3:30 minuta të mëngjesit sipas orës lokale, tha mbikëqyrësia e aviacionit të Rusisë. Në Kursk ndërkohë, blogerët rusë të luftës thanë se betejat intensive po vazhdonin përgjatë frontit në rajonin ku Ukraina ka marrë nën kontroll të paktën 450 km2 të territorit rusë.